Hajt, sot. Jemi. A na ndaloni pak muzikën sa ta lexo zarfin. Ta lexojmë muzikë. Po. Mirë, ok, lexojmë muzikë. Ha? Po, fiku, fiku, fiku. Jemi. Ok. Fermer, është momenti të viheni në provë, jo vetëm për kreativitetin, por edhe interpretimin. Agaj në bashkëpunim me Glob sjell për ju sot një lojë shumë argëtuese. 2 minuta famë me Glob. Famë. Secili nga ju do të marrë një kartë, ku do të gjeni emrin e produktit, ju duhet të merrni një rol dhe të realizoni prezantimin e produktit që ju ka rënë në kartë. Për shembull, të jeni aktor, komentator futbolli, politikan e tjerë. Përveç produktit do të keni edhe një përshkrim i cili do t'ju shërbejë si referencë dhe detaje që ju ndihmojnë për produktin. Çdo produkt që do reklamoni ndodhet pranë jush në fermë, të cilat duhet t'i përdorni gjatë procesit të prezantimit. Ju duhet të prezantoni produktin nga kompania Glob sipas formës së përcaktuar në kartë dhe do të keni në dispozicion jo më shumë se 120 sekonda për çdo kartë. Pra për çdo prezantim. Po. Të gjithë videot tuaja të prezantimit do të publikohen në faqet zyrtare në rrjetet sociale glob.al dhe Ferma VIP. Video e fermerit, i cili do të grumbullojë më shumë like nga publiku, do të shpallet fitues i një televizori Samsung QLED 65 poliç, pra është i madh Moza ky televizori. Ua moj mami! Ua moj mami. 4K! 4K! Që do me thonë? 4K, 4K. 4K. Kualiteti i figurës. Po. I mirë është. Me teknologjinë QLED dhe rezolucionin 4K Ultra HD, ky televizor sjell ngjyra të pasura, kontrast të thellë dhe detaje të mprehta në çdo skenë. Agaj ju uron Shikim të shikim të këndshëm ata që na shohin, na rrolla, nga rrolla. Tani, këtu kemi bluza, do t'i veshim bluza si gjithmonë. Këto janë 15. Po si 15, ne 5 jemi, apo Po do, karta? që të na bi. Këto janë 15 letra, karta. Po. Po. Çdo kartë ka nga mbrapa një përshkrim të produktit që ne Po. duhet t'i bëjmë në formën Ma të ndryshme, si që thamë. që është këtu. Okej, si politikan thamë, si komentator futbolli, e tjera. Aktor, Aktore, balerine, këngëtare, DJ, këngëtare. jemi Okej. DJ, ta. Pra janë nga tre Se ju flisni. prezantime për kokë, për secilin. Funksionon kështu, me rënien e gongut fillon. I zgjedhim na ça dojmë, a ça të bjen atë? I zgjedhim, i zgjedhim, zgjedhim 5 parat. Okej? O, 3 herë nga 5. Fal, zgjedhim, po, zgjedhim letrat e para, ose e di si do ta bëj më mirë? Do zgjedhim Moza, do ta bëj. Do zgjedhësh ti që mos jetë e Si do ta bëj përgatitur në gjë. sekonda? Ë? Në sekondë do ta bëj? Në mikrosekond, po, po pra. Sa ta marr letrën E, në merre, sekondë? lexon Ta edhe mendojmë improvizon Jo, aty. të bëjmë diçka. Po Të pra, punojmë të bëjmë. pak, gjysore. Jo, nuk është, se është me Jo. gong. Sore, jo, po, Me- më Është me Prezan- gong. Prezantimi është me gong. Elvis, rregullo mikrofonin. Bile do rregullojmë një çik se tash ja je për reklam, si do dalësh kështu? Po pra, Do veshësh i gjë. Ku Keni ti? kohë të Po ju i bot, sistemoni, thojt, po apo- jo të Jo, vetëm jo të përgatisni këtë gjë. Pse jo? Po se duhet bërë aty për aty. A do bëhet, o, a gallesha, ma jepi çik letrën ta lexoj. Ajo thotë që 120 sekonda është prezantimi. Prezantimi. Po jo koha e Po përgatitjes. pra, dhe këto jepen Më fal. një nga një. Bëhet xhiro e parë, xhiro e dytë, xhiro e tretë. Janë Shumë tre xhiro argëtuese, për dy secilin. minuta fam. Pra kemi 2 Me minuta të fam njëjtin në karakter. Jo, janë të ndryshme, 15. Do i ndryshojmë edhe në qoftë se ndryshojnë ato, do ndryshojnë karakter. Lali është- Ai ka shkruajt me aty. Bravo, më Lali. Ah, thash se do e sa jem në vetë. Po jo, më Lali. Aha. Të thot produkt, Si ajo tjetra që na ra, të po. thot produktin, të Ne thot. herë duhet ta gjejmë produktin ku është këtu në fermë, se thot gjendet këtu në fermë. Të Thot. thot kjo letra këtu mbrapa ka të shkruajtur produktin, mënyrën se si të duhet ta prezantosh dhe përshkrimin që duhet i bësh produktit. Që je si grup i gatshëm. E ke të gatshëm. Pra, për, dëgjoj, më fal Liri se e ke keq kuptuar. Reparti shqiponjave. Për produktin e Çunat. përcaktuar thot në kartë Vrapse keni dispozicion kërciti shere. 120 sekonda. Shkojmë ta mbyllim. Po, po, do më thënë, liu. gjatësia Po, e gjatësia. speech-it është 120 sekonda, po jo përgatitja për të. Po përgatitja s'mund të rrim tani se ti Po merr pse s'mund të gjysore. rrim? Do rrini gjysë ore gjithë, do të mendoj. Është me gong pra se do i bëjmë gjithë në xhiro njëri mbas tjetrit. Hajde gjysë ore, rrim, kejt edhe bëjmë si doni. Po mi mor, nuk jepen të treja letrat për një O zemër, gjëja e parë herë duhet krifemi në qoftë se jemi po për reklamë. Po shko krifu, Lyu. Ça të them unë? Kena bluzat? Kemi bluzat, vish dhe bluzën. Për letrën do e majmë dorë, ato veç thejt që bëhet sot ka be kap kamerë. Po deshë dhe filloj unë i pari, ma lexoj e boj. Anksioz. Me ankst madh, gjithçka. Priti herë, Fut bisiklet, na fut na futën siklet apo na mytë. Apo do grahapim në gropë tjetër tash. Ja, sonte e mbyllim, si shefu. Gropa kena hap O i mizë që do që ta adoptojmë. Ore pushojmë edhe ja fillojmë të gjithë. Unë do vesh i rrobë, se se më do Sa kohë kemi në dispozicion për pushu, e për të ly, e për të shkru. Hajde vazhdojmë. Se fillon gongu, duhet fillu prezantimi dhe bëhet këtu ku bëni reklamën. Gati për Bëhemi gati, ja, po vishemi. Tër, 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 për, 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 për. E për, për, për. A gongu gati? Cila tje reklam, pastaj që sharak. E thuj s'more kohë i minut. Shyqyr që kam i xhaket këtu. Trajnoj trut. Po mirë, po hon, le, që ki të bëj që det? Që e vetë ruën e Na. Nash vishet, nash mos vishet, e në unë. Të janë dy ditët e di si që janë, dy ditët e dylbive. Të kujt? Të dylbive. Pse? E shef nga mrapa, a? Me dy ditë mrapsh. Dy ditët e dylbive. Dylbive nga mrapsh pra. S'mrri kur, thute. Duhet më vra me shtili. Rregullo mikrofonin. E më titë më, zote. Kush merr më larg, merr televizor, bëjmë si të vinë, që do të Në muajin e gjysmë bëjmë. Për për. Atëherë, këto janë letrat. Këtu bëhet, ë? Prezantimi. Në qoftë se, nëse hajtë bëhu një Mimoza, rregullo mikrofonin. Në reklam që pa vesh, pa gjithë personaliteti. Love, në? Pra, Disa, po shkoj të marrë si ku i shpejt e shpejt. Okej. S'ka gjë, e vesh poshtë. Xhaketën e hedh krapë. Po, shorapeve. Më kanë klient këta. E du shumë këtë klient, nuk e di pse. Dhe i frigorifer që këta e kam marrë. Kam marrë dhe një kështu që tap. Kompjuter për goca. Ah, po. Që s'kam marrë këtë. Lexohet globi? Po. Gjë të bukur. Duhet gjejmë edhe për du. O, më mirë. Ishte edhe i gocë me emrin Soni, po. S'di ka shkoj. Na hiku. Mos po kërko bluzën, e, se do me kombinu me një gjë tjetër. Çka t'ja jap. Bje gjumë i lirë që po të kallëzoj. Hajde një të shpjegoj dhe një gjë të fundit, se ma ndërpreu me këto objeksione që bë kjo me këto. Jo këshu, jo pashu, se harrova. Viso. Soni. Është pak a shumë si te Dorelani. Po, pra, po. Ajo gjë e Dorelani. Po, këtu do e bëjmë prezantimin? Do ta bëjmë aty ku bëni prezantimin e rrobave. Po, po. Po, aty. Këtu, ke kjo matanë divani. Po. Hajde, Viso, se je yll bote. Sa po thanë duhet filloni. Pra bjen gongu edhe fillojmë. Ajo që po ju thoja është në qoftë se bjen frigoriferi, po e, po e supozojmë, se tu kemi shumë pajisje të globit. Frigoriferin, soba, pjastra, furra, këto tharëset e flokëve, fshesa me korrent. Okej, shumë gjëra. Ky televizori që do jetë, që duhet të është këtu, që me i bë përshkrim. Këto janë imagjinare, pra nuk është se shkojmë marr lavatriçet, ashugatriçet, nuk është se i shkojmë i marrim ose e bëjmë atje. Okej, okej. Pra, Ja, kemi këtë frigorifer për shembull, po. Pjastrën ose, kupton, okej? Po. Kapito. Me imagjinatë. Okej. Kurse gjërat që Teknologjia. Që mund të jenë vogla, kemi kohë që të shkojmë t'i marrim. Tharësen e flokëve. Do ta fillojmë? Hajde. Hajde. Ta fillojmë kështu. Po. Një copë do marr apo tre? Merrim, bëjmë një xhiro herë të parë. Po mirë. Hajde. Edhe i heq ato që marrë. Futja, deri Si provim, a? Po marr Si parë. si me dy dy fleçit keni provim. Çfarë Ashtu po më duket. Ua! Televizori. Jo, më ka rënë pjastër, po më ka bë kokë. Bravo. Mendo, mendo, filloi gongu, ajde këtu. Ra gongu. Kështu është. Moza. Këtu, a? Po, po pjastër, s'kam në dorë? Tani nuk e di. Kush është nga këto? Kjo. Apo kjo? Do shkosh ta marrësh pjastrën. Hmm, të marr një pjastër? Mere, apo ku është pjastra? Kemi pjastër për flokët? Nuk kemi. Atëherë imagjino sikur e ke në dorë. Me rënien e gongut, fillon me rënien e gongut ka mbaru 120 sekonda. Jo, jo, avashti. Tashi sa, sa e lexova, unë jam me syza o shpirt. Po të them qa më A thanë. fillojmë, ju lutem? Ashtu dhe. Me gong, Moza. Po filloj e gongun, se unë kur do ta lexoj? Po. Mirë mbrëma të gjithëve, po prezantojmë produktin pjastër. Kemi dhe një këngë për të. Ç'është një gjë që ve në prizë, kur ke nerva, kur ke mizë, edhe flokët t'i drejton kur i ke drizë. Pjastër, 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 pjastër. Ferma jonë është shumë e pastër. Ka pllaka qeramike me vaj argani që rrëshqesin lehtësisht nëpër flokë. Sistem 2X redukton elektricitetin dhe i bën flokët më të butë. Në 30 sekonda 12 nivele temperature duke u përshtatur në çdo tip floku. Projektuar për të drejtuar flokë dhe për t'i mbrojtur ato nga dëmtimet e të nxehtit, falë teknologjisë ThermoShield. Ju përshëndesim dhe ju presim. Pjastër, pjastër! Ferma jonë e pastër! Bravo. Shumë bukur. Kaq ishte. E për sa e lexova? Fiks pas qenë me gongun. Ndërkohë na jep në tjerëve që të lexojnë Produkti një gjë. Blender Do t'i kesh reklamoje si gjyshe shqiptare. Duhet t'i zgjedhim gjithë. Po pra jepja, ç'a të prit? Të lexojmë një gjë. Ta bëjmë kështu me radhë. Si gjyshi shqiptar duhet më shku me marrë syzet unë. Mendoje 5 minuta. Që edhe kjo E është. në ato që kenë, se si kemë, se s'dallohen, Na jepi gjë o shtëpi. s'dallohen kamera që janë me numra. Po jepi herë gjithëve të mendojmë një gjë. Të lexojmë, Na të jep, mendojmë. Sikur çfarë jena të bë. Pa hajde më merri, ha. Prap, ja. Edhe dy tjera do marrësh. Edhe dy do marr. U, Prit ori lirë, prit i çik se pas kam emocion. Të rreq kët. Okej. Të rreq kët. Meri se ku truri. I do këto të dyja. Do marrësh të tjerë. Hajde bezis. Hajde be. Qa të dyja? Po. Hajde, që një Edhe qështu. një tjetër? Ne, një po, shtu mes. me me leqe, keqe nona. Po, keqe. Keqe nona, kena këtë, kena në atë. Ti zgjedhu me, zgjidhi dy me short. duhet një, Hajde, ti krym kështu, po nuk e di si duhet. Po pa. reklamo si, i herë si gjyshe, i herë si fëmijë 5 vjeçëm, ha? Okej. Kaq? Furçë elektrike. Sa more? Sekret. Dy. Po merr pra Ah, se kemi unë një, telefon. po që moja. Po se ajo dy, Ah, filloj. Mirë. Po bëj këtë atëherë. Produkti frigorifer. Ë, Sfida, reklamo si fëmijë 5 vjeç ë, përshkrim rreth produktit frigorifer. Pe e di, e di, po të kisha marrë i gjë. Ose... Është një frigorifer kombinuar in kaso me kap... A, E, hajde pastaj m- më ndërprej, oke? Është një frigorifer kombinuar in kaso me kapacitet 2, 5, 2 litra, i projektuar për të ruajtur ushqimet e freskëta për gjatë, duke kombinuar teknologji moderne me efikasitet. O visi pusho! me efikasitet energji, falë sistemi total no frost. Nuk krijohet akull në frigorifer apo ngrirës, duke eliminuar nuar nevojën për shkrirje manuale, duke garantuar ftohtje uniforme. Teknologjia multi-il flosh... I kofisanën... I ka ne. Shpërndan ajrin në mënyrë të barabartë. Da... Ku di unë ta lexoj këtë ma? Hec më pis kalamoni, hec më pis kalamoni në shtëpi. Ta ngjaka rob të grus. Bëj tjetë, a pa ka mund të shi? Atëherë. Atëherë, duhet me prit me ra gongu? Ra gongu. Produkti tharse rrobash, sfida reklamoje si influencer TikToku. Përshkrim rreth produktit. Atëherë. Zënë so tharsja kjo, këtë kjo. Kjo tharse rrobash me kapacitet 8 kg përdor teknologjinë heat pump. Ti i fut rrobat këtu kur bëhesh gati me ik në Dubai. Se do ikimi çik në Dubai ne, se jena influencer e TikToku. Dhe rrobat i thajmë këtu tashi me temperaturat më të ulta për të ruajtur cilësinë e tyre dhe për të kursyer energji. Sistemi inteligjent 3D Sense kontrollon lagështinë dhe thellësinë, që kur shkojmë në Dubai ne, thonë, qyqa sa të bukur këto që pas kanë ardhë. Ka kanë ardhë ori? Ka Shqipnia, sa të mirë, do kenë përdor atë tharsen e rrobave këto, se s'ka mundësi. Duke siguruar tharje, uniforme dhe përveshje delikate apo xhaketa me pupla. Me pupla. Si puna jonë që na thoni, kanë dalë pupla ty në influencerëve, po ne jena me kom tokë, valla, po nuk e di çfarë halli kanë këto me ne. Nejse mo, gjithashtu motori inverter dhe programet e shumta ofrojnë performancë shumë të lartë. Sa kulla ajo e Dubait, ajo e nolta fare ku hypim ne që hajmë kështu baklava me kadaif qoshe që ka mren kështu lajthia, kështu pistaqe që janë to. Nejse mo, kujdes maksimal për tekstilet dhe efikasitet energjik. Energjia në maksimum. Gati për Dubai? Ju gati me ble produktin, tharëse rrobash, shkoni ku t'ju teket qefi. Po ne në Dubai mos aty e kena mo atë imonin shpirtin. Faleminderit shumë. Blersi, bleni tharësen e rrobave 8 kile kapacitet me teknologjinë heat pump. Respekte. Reklamoje si këngë. Ça? Dal. Furra e sakt, rezultat profesional, fal teknologji Steam Bike, avulli fryhet më mirë, që të jetë krokant nga jashtë e të butat brenda. Pianura garanton ngrohje të shpejtë. Sipërfaqja ngrohet me Power Boost mundësojmë arritjen e temperaturës për të dëshiruar në pak sekonda efikas. Ti. Po dhe? Ah, Hip hop rapper. Si kongë. Nisë, më solla ato cigaretet. Ha, bjeri gongut. Atëherë, produkti lavatrice, sfida reklamoje si italian. Përshkrimi rreth produktit. Atëherë. Ej, gente! Kjo lavatrice me kapacitet 10 kg dhe 1400 rrotullime në minutë është projektuar për të ofruar pastrim të thellë dhe duke mbrojtur ngjyrat dhe famën dhe formën dhe famën dhe formën e rrobave. Fal teknologjisë Pure Wash dhe Soft Water, detergjenti vepron me efektivitet dhe, dhe në temperatura të ulëta duke siguruar rezultate të shkëlqyera dhe kursim energjie. Gjithashtu ofron programe të shpejta funksion avulli për freskimin e rrobave dhe klasifikim energjetik A për perfona, për, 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 për performancë maksimale me konsum minimal. Bravo. Iku një. E ne dy, e ne dy. Iku. Alo? Ah, po, teleshopping jemi. Ej, prit. O zemër, prit një herë tashi se unë po e bëj me dorë që jam teleshopping. Ça më hyn kot? Filloj edhe një herë të lutem se këto flasin, nuk kam ça t'i bëj dhe ma prishe gjithë frymëzimin. Mos ngacmo. Po s'po të ngacmoj, po Po pra po, e din ato se i kanë çu vetë. Alo? Ah, po, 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 teleshopping jemi. Jeni të interesuar për një televizor QLED Samsung 55, po sigurisht kemi dhe janë në ofertë. Është 65 polshë, ofron një eksperiencë shikimi të jashtëzakonshme, pra ka rezolucion shumë të lartë, 100% të volumit të ngjyrave, është HD, optimizon automatikisht cilësinë e figurës. A jeni të interesuar për një televizion me akses të shpejtë? Sigurisht, aksesin dhe displejin e ka jashtëzakonisht të shpejtë, ka një object tracking sound light dhe krijon një imazh që të bën të ndihesh pjesë e aksionit. Ju ftojmë pra ta merrni këtë televizor që kombinon teknologjinë më moderne me një dizajn super elegant për çdo ambient ku ju qëndroni. Mirupafshim së shpejti dhe shpresoj se nuk do ngeleni të zhgënjyer. Satelit. Satelit clean, pa. Air dry. Air dry. Produkti furçe. Produkti furçe elektrike, sfida, reklamoje si sekret, përshkrim rreth produktit. Hej, hajde pak këtu, se kam një gjë. Është një furçë elektrike inteligjente që përdor teknologjinë sonike duke realizuar deri në 80.000 lëvizje në minutë për një pastrim të thellë dhe efektiv dhëmbëve, po mos i thuaj kujt, se duhet ta dimë vetëm neve. Edhe është e pajisur me ekran inteligjent, ajo tregon rezultatet e larjes dhe ju ndihmon përmirësimin e rutinës së kujdesit oral. Kuptove? Po mos i thuaj kujt. Mos i thuaj. Që tregoj edhe një gjë tjetër. Me 5 programe pastrimi, bateri që zgjat deri në 60 ditë me një karikim dhe sensor që ju kujton të pastrojnë të gjitha zonat e gojës, kombinon teknologjinë moderne me komoditetin maksimal. Imagjino tash. Oh. Rezultati është një buzëqeshje më e pastër, më e shëndetshme dhe më pak pllakë bakteriale. Kuptove? Tash i shko blej atë, mos i thuaj kujt, edhe më trego buzëqeshjen. Tra, tango, gongo? Jo, s'ka. Tish. Jo, kishte. Është gongu që marove ti, apo gongu që filloj unë? Që filloj unë. Produkti, mash flokësh, sfida reklamoje si politikan në fushatë. Përshkrimi rreth produktit. Tashi, të nderum votus, kjo është një mash flokësh që e ka kriju partia jonë për të realizu ondet buta dhe natyrale. A e mani men si i ka pas opozita ondet? Kot më kot. As të buta, as të forta. Faktikisht opozita është kaçurrelse. Si tel flokët, ne i kena me ondet nga ma të butat. Atë ofrojmë ne, tjetër gjo që ofrojmë ne për ju. Ne mbrojmë njëkohësisht edhe shnetin e flokut. E imagjino si ka qenë shneti ke opozita me mashën e flokësh të opozitës, ka qenë shneti me serum o vlla, në spital, ke sanatoriumi, bronkopneumoni, neve e kena shumë të shnetshëm flokun. Falë teknologjisë split stop dhe veshjes qeramike me keratinë, nxehtësia shpërndahet në mënyrë të njëjtë, duke reduktuar dëmtimin dhe majat e dyfishta. Pra, i moj dyshe ne e bëjmë moj teke. Falë kësaj teknologjie. Kurse opozita me atë lloj mash flokësh që ka, ka çdo fije floku ka 72 moja, nuk merret vesh kush o moja origjinale. Po nejse, nejse. Na jepni votën se ne do t'ju japim mashën e flokëve me diametër 32 mm. Ej, 32 mm me ej, nuk janë pak më. Që krijon onde të mëdha, siç e tham, edhe elegante. Ngrohet në vetëm 60 sekonda, 60 sekonda, dhe ofron 8 nivele temperature, nga 130 gradë deri në 200 gradë Celsius, kurse masha që ka opozita arri as arri 30 gradë Celsius. Unë 37 më arri temperatura trupit kur jam me grip, imagjino sa të marum janë. Pra, kjo mash përshtatet me çdo tip floku. Rezultati janë stilime profesionale me shkëlqim dhe pa kompromis në kujdesin ndaj flokut. Pra, na votoni ne se asnjë nga këto s'keni me marrë. Respekte. Thërëse flokësh reklamoje si lajmi fundit. Atëherë, në Glob, aksidentalisht ka ndodhur një mbledhje masive para lokalit të Globit, është një tharëse flokësh profesionale me fuqi 2300 watt dhe motor AC, e projektuar për tharje shumë të shpejtë dhe rezultate si në sallonet e bukurisë. Për qatë punë u bo hallakama i vend, nuk po dihet kush po hin e kush po del. Falë fluksit të fuqishëm të ajrit deri në 170 kilometra në orë, flokët thahen me më pak, duke kursyer kohën në përdorimin e përditshëm. Nuk pe di as vetë pe emocioneve që ka Globi edhe jo të ndodhë shumë zene, aq fort u bo sa që vetëm edhe një DJ mungon për mi kall krejt nejën. Teknologjia Iconic Care ndihmon në eliminimin e elektricitetit duke i bërë flokët më të butë, me shkëlqim dhe pa efektin e fryrjes, ndërsa funksioni Thermoprotect mbron flokët nga mbinxehja dhe ruan shëndetin e tyre. Mos ja hekni followin Globit, besoni që keni me i mrena, gjithashtu ofron disa nivele temperature dhe shpejtësie si dhe ajër të ftohtë për fiksimin e modelit në fund të stilimit. Shihemi në lajme tjera nga Glob. Gjove të Qa mi bo? Ta është ti? Mua nga ardhë radha? Iliri. Pa, ti e. Ja, Apo Jeri, Jeri, fal, Jeri. fal. Okej. Produkti lavastovilje, sfida, reklamoje si film action. Aksioni, ha? Prisni! Ku është lavastovilja? Po na sulmojnë! Ah, i gjeta! Kjo lavastovilja do të shkojmë atje pa tjetër, me gjithë pjata tenxhere gusia, luk, piruj. Po na sulmojnë tjerët, ne shkojmë nga ona tjetër, sepse vetëm te kjo lavastovilje, me kapacitet 14 sete, kombinim perfekt performance të lartë, me kursim ujë dhe energjie, falë teknologjive satelit, clean dhe air dry! Garanton pastrim të thellë dhe tharje efikase në çdo nivel. Një nga avantazhet më të mëdha është se enët lahen me temperatura shumë më të larta se sa larja me dorë, duke siguruar higjienë më mirë dhe gjithashtu eliminohen gjithë bakteret. Tani, sensorët inteligjent janë andej, por janë dhe këndej. Ato bëjnë gjithçka është e mundur që pjatat Ma, sa më mirë, sa më mirë, të jetë e mundur. Gjithashtu, kursejnë edhe ujin. Municionet janë shumë të rëndësishme në luftë. Kurseni municionet, kurseni ujin, kurseni detersivin, se vetëm me lavastoviljet e Globi mund t'ja dilni që ky aksion përfundojë me sukses. Mos u dorëzoni kurrë. Kjo është zgjidhja ekonomike dhe praktike për të fitu. O, lot mbarova, me që më kapi gazi me vete, betoj. Dhe që që është bo? Unë, a? Tashi kam unë? Mirëmbrëma të dashur spektatorë kudo që jeni dhe po na ndiqni në sportin tonë të ri, sonte për ju luan një lojë të veçantë Slow Juice Premium, e cila punon për momentin vetëm me 50 rrotullime dhe ju do të pyesni përse dhe ja përgjigjet e mia, vazhdon loja, vitaminat, mineralet dhe shija e tyre e freskët pra e frutave ruhet vetëm në këtë mënyrë me slow motion, ecim, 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 po si frutat janë në lojë, rrotullojnë rreth njëra tjetrës, mega hopper me kapacitetin e madh i lejon që këto fruta të vendosen ngadonjëherë dhe pa u bërë copa pra si topa, edhe kini kujdes sepse duke bërë përdorimin për ditë praktik, ja ku mund të arrini, gol, gol, fito mega hopper!